përpresk të vendim dhe dekret të opinionit publik rus, pasi dim nga mobilizimet të përpashme, të cilët nuk ishin mobilizimet të plota, po mobilizimet të pjesshme, pati e krijoi një reagim nga opinioni publik në Rusi. Kishim shumë individ të cilët u larguan nga Rusia apo nuk dëshironin të rikurtoheshin. E treta është cila do të jetë ndikimi në ekonominë ruse, pasi dihet që ekonomia ruse jo plotësisht, po pjesërisht në pjesën e madhe më të saj është vënë në ndihmë të makinës ushtarake të luftës në Ukrainë. Nga do të merren këta individ, nga cilët sektor dhe sa do të ndikojë kjo? Pra këto janë disa pyetje dhe ajo që ju përmendët, 1.5 milion apo 2.4 milion ushtarë nën armë ose nën uniformë, bëhet fjalë për të gjitha forcat armatose dhe nuk mendoj që Rusia nesër në këtë në teatrin luftimi me Ukrainën do të mobilizojë 1.5 milion. Është e pamundur të mobilizoj, pasi jo të gjitha forcat janë të afta për të përfshirë në veprime luftarake. Si pas koncepteve strategike të përfshirjes së forcave në teatrin e luftimit, nëse kërkohet që të kjetë 400.000 forca në luftimet të drejt për drejta me forcat ukrainase, duhet jenë 400.000 forcat të tjera në përgatitje të gatshme për t'i zonësuar këto forca të cilat do të humbin jetën apo do të bëhen të paafta, pa do të plagosen apo do të jetë paaft për të vazhduar luftimet, dhe 400.000 forca të tjera në veprime të përditshme. Pra bëhet fjalë për 1.2 milion nëse do të bëjmë një llogari të thjeshtë aritmetike. Dhe unë nuk mendoj që do të ketë 1.5 milion, dhe të ketë 3 herë në 1.5 milion të cilat shkon diku në 4.5 milion afërsisht 5 milion forca. Është e pamundur dhe ne duhet të presim dhe të shikojmë dhe cilët do të jetë reagimi i shoqërisë dhe opinionit publik rus. Dakord, por Rusia nuk e pranon ose pranon shumë më pak, por Ukraina dhe disa vendet perëndimit mes të cilave edhe Britania e Madhe apo Ministria e saj e Mbrojtjes flasin për mbi 610.000 ushtarë rus të vrarë në dy vjet e gjysmë luftë. Janë shifra të besueshme, kolonel, pra janë gati 800 në ditë që humbasin jetën me një mesatar editore, ndërkohë që sipas Wall Street Journal, në shkrimin e publikuar një ditë më parë, kjo luftë ka shkaktuar deri më tani mbi 1 milion viktima në radhët e të dy ushtrive. Janë të besueshme? Këto numra pak a shumë janë nga burimet perëndimore, të cilët i bazojnë aty në burime të sakta sipas këtyre gjithmonë burimeve perëndimore. A janë të besueshme apo jo? Duke parë intensitetin e veprimeve luftarake në terren, në një farë mënyre, këto numra bëhen të besueshme, pasi kemi, po ta shikojmë në terren, avancimi ose lëvizja përpara, forca ruse është shumë modeste, ose në disa raste e shumë e papërfillshme. Nuk kemi në teatrin e veprimit të luftimeve me Ukrainën në jug, apo nuk jug lindje të saj, ku Rusia të ketë marrë një qytet të madh, si që është për shumë Kharkivi, Khersoni, apo edhe qytetet të tjera. Rusia, nëse ka marrë Avdika është një qytet shumë i vogël, që sot nuk ekziston më në hartë, nuk ekziston asë një shpi, nuk ka asë njëri. Pra janë fitore shumë të vogla, taktike, të nivelit taktik, të cilët nuk e ndikojnë rrjedhën e luftës. Por gjithmonë këto shifra për 610.000 apo për 800.000 në një farë mënyre, mund të jenë paka shumë të sakta, në një farë mënyre të regojnë për intensitetin luftimeve ndërmjet palëve. E kuptoj. Dhe mendohet që palë ruse të ketë humbur më shumë ushtarë në teatrin e luftimit se palë tjetër. Por mungesa vërtetësisë së këtyre numrave në lidhje me humbjet e forcave ruse apo ukrainase ka bërë që analistë të ndryshëm të jenë skeptik dhe të pasigur se sa është numri i sakt i humbjes së forcave ruse në teatrin e luftimit. Dakor, dua ta mbyll edhe me një tjetër zhvillim, kolonel, se jemi në fund, por meqense folëm për luftë apo edhe për provokime, Kina dhe Rusia kanë nisur një stërvitje të përbashkët ushtarake, një lëvizje që sipas Putinit jo vetëm do t'i tregojë dhëmbët Amerikës, por edhe do t'i tregojë qartë aleatët e Moskës. Tani Putini e ka bërë të qartë që Rusia ka në krah 15 vende mike, duke nisur nga Kina. Është provokim vetëm për Amerikën apo për t'i treguar boshit aleancës euroatlantike që shiko, edhe unë mund të krijoj një aleancë? A ka krijuar apo jo aleancën, në të vërtetë Rusia, kjo ka debat dhe diskutime. Unë nuk do të diskutoj për të,
a shkunda Shtetet Bashkuara të Amerikës apo të gjithë perëndimit, unë besoj se kjo stërvitje është shkunda të gjithë vendeve perëndimore dhe demokratike. Siç e përmendët dhe ju, po, Kina dhe Rusia po zhvillojnë një stërvitje e cila është koduar me emrin Oqeani 2024. Në këtë stërvitje unë do të jap disa të dhëna se sa janë, se sa mjete dhe forca janë të përfshira. Ka të përfshirë nga dy vendet janë 400 anije të modeleve të ndryshme, ka 122 aeroplan po të modeleve të ndryshme, ka dhe një forcë që është prej 90,000 trupash. Në deklaratën e tij që bënte presidenti rus, Putin nuk e ka përcaktuar se sa i takojnë Kinës dhe sa i takojnë Rusisë. Po kjo ka një mesazh i kësaj stërvitje, është një mesazh që jep kjo stërvitje, është që ka një shtrirje të madhe dhe është kundra vendeve, siç e përmenda, kundra vendeve demokratike. Ktu lind pyetja, pse zhvillohet ose organizohet stërvitje të përbashkëta ushtarake? Qëllimi i kësaj stërvitje është që të rrisë ndërveprueshmërinë e forcave, në këtë rast të forcave ruse dhe kineze, të rrisë gatishmërinë dhe operacionalitetin e tyre në rast të një kërcënimi apo rreziku që mund t'i vijë këtyre forcave ose vendeve. E tjetra, mesazhi që jep kjo stërvitje, mesazhi është shtrirja e stërvitjes, ka një shtrirje globale.